20 raste të rinj dhe një humbje jete. Këto janë shifrat e përditësuara nga Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale në lidhje me situatën e koronavirusit në vendin tonë në harkun kohor të 24 orëve të fundit. Shpërndarja gjeografike e tyre është 12 në Shkodër, 11 në Tiranë, 7 në Vlorë, 6 në Kruj, 5 në Korçë, 4 në Durrës, nga 2 raste në Pugë dhe Kurbin dhe 1 në Lushnjë. Në qytetin bregdetar gjatë kësaj të mërkurë ka pasur një rënje të numrit të krahasuar me një ditë më parë. Gjatë 24 orëve të fundit kanë rezultuar 4 persona të prekur me COVID-19, 2 kontakte të vjetra të rasteve të konfirmuara më parë, ndërsa 2 të tjerët përkojnë me 2 vatra të reja, njëra në Durrës dhe tjetra në Sukt. Numri aktual i të infektuarve aktiv nga COVID-19 në Durrës është 36. Përsa i përket vatrave, ato janë identifikuar edhe në institucione shtetërore si Agjencia Shtetërore e Kadastrës apo në Bashkinë e Qytetit. Ndërsa së fundmi janë konfirmuar të prekur nga koronavirusi edhe në portin e Durrësit. Po kështu, një punojse e një supermarketi ka rezultuar e prekur nga COVID-19. Ndërkaq, referuar njoftimit të Inspektoriatit Shëndetësor Durrës, janë kryer 149 kontrole dhe një inspektim në institucionin shtetëror Hipoteka për zbatimin e detyrave të lëna, ku është verifikuar se subjekti ka realizuar detyrat duke kryer shërbimin e dezinfektimit. Po kështu, janë kontrolluar 55 bar kafe, 7 restorante, 2 pizzeri, 2 fast foode. Përsa i përket subjekteve ushqimore, janë ushtruar 55 kontrole, 43 markete, 1 dyqan peshku, 2 mishi, 5 furra buke, 4 pasticceri. Ndërsa në subjektet jo ushqimore, janë ushtruar 20 kontrole, 2 dyqane me artikuj industrial, 2 pika rimbushje telefonike, 11 dyqane veshjeje, 5 elektroshtëpiake dhe orëndi. Po kështu është ushtruar kontroll në 2 farmaci, 3 banka, 1 qendër tregtare dhe njëkohësisht edhe në ndërmarrjen e ushqyerjes kanalizimeve Durrës dhe në OSHOE.